Lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, ka thënë se Kosova po shkon drejt një qeverisje edhe më të keqe se sa ka qenë në katër vitet e fundit. Mua më dhim se të vendi që po shkon drejt një qeverisje edhe më të keqe, ka thënë Haradina. Ai ka theksuar se koalicioni PDK-LDK është moment i rënd për Kosovën, por ai ka bërë thirrje që kjo situatë të ndryshohet. Ky është një moment i rënd i cili mund të ndorrohet. Mosu u konformonim për balë një kopje jetë të tjelë të shtetit. Ne mund të ndryshojmë këtë gjëndje, ka thënë Haradinaj në konferensën e sot me përmedjat. Si pas ti, me këtë koalicion, krimi dhe korupcioni do të rriten, pas i kemi shembulin e Isa Mustafës në Prishtin, e të hashim thacit në qeveri. Ndërko, lideri lëvizjes vetë vendosi Albin Kurti e ka quajtur Isa Mustafën kolaboracionist, teksa ka shtuar se bashkimi lëtëkës me pëdëkën për bëhet për të forcuar shikun. Kolaboracionizmi i Mustafës me Thaci e bën shikun më të fort, ka thënë Kurti në konferencen organizuar sot. A i ka thënë sa ambisjet e liderve të partive të tjera dështuan punën disa mujore të blokut. Për pes muaj kemi dëshmuar që PDK-ja është pakisa që ka kapur shtetin. Ditve të fundit ambisjet e pakontroluara e dështuan punën pes mujore, ka thënë Kurti. A ju ka bërë thirje partive të tjera politike për të bërë gjithë shka në kuvend dhe në rrug për të larguar këtë qeveri nga pushteti.